Alifar Stepelina nuk arriti të bashkoj sërish drejtuesit e sëmajtës Nano Gjinushi Ruçi. Motikesh dhe mereshje të dendur Ashiu ka penguar shefin e qeveris dhe kryetari socialistëve Fatos Nano të zbres me helikopter në Tepelen. Të pranishmi në ceremonin kushtuar Alifar Stepelinës kanë pritur me syt nga qili, por ardhja e Nano si ishte e pamundur. Në salën ku zhvillua konferenca për kujtimore, ishin rezervuar dy vënde të lira për çiftin Nano, për krah socialdemokrati Gjinushi dhe ish presidentit Mejdani. Mosardja e Nanos ka penguar të akuzuarit i tij të fundit të arrin paqen e përkohshme me kryetarin socialist. Monumenti kushtuar Alifar Stepelinës në mungesë të kryeministrit u zbulua nga ministrja e kulturës Arta Dade. Monumenti i skalitur nga Muntaz Drami është i vendosur në qendër të Tepelinës. Ky monument është i lartë 2 metra e 30 centimetra, peshon 4 tonë dhe është derdhur në bronzë.